هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فالمدريمت تكوين الله عز وجل صلوات سلامت برشندتيت يتشوي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلستي شغوتي دي جيث مسلمان وچه انديكين رغنتي ديري ديت نكي عميتت لزر تندروار مسلمان. Ne sot me emrin Allah të zëgjel dhe të flasim për pejgamberin e Allahut, Isën, birin e Mërjemit, alehi selam. Isa, i biri Mërjemit, alehi selam, është një prej pejgamberve të Allahut të zëgjel, që Allahu e zgodhi prej njerëzve dhe e boni të dërgum të ti. Ai është Tezaku, djali i Tezës, Jahjes, alehi selam, ka jetu bashk me një kohë me Jahjen alayhi salatu wassalam. Ai ka qenë i dërguar te populli i Beni Israilve. Lindja e tij ka qenë diçka e jo natyrshme, jo zakont. Lindja e tij ka qenë, domethënë ai ka lind pa bab veç prej nonës. Mërjemja, nona e Isës alayhi salam, ka qenë grua e devotshme dhe grua shumë besimtare e mirë dhe ajo ka bërë ibadet shumë Allahut azza wa xal. Dhe ka dashur Allahu azza wa xal që t'ja qoja asaj një fmi, ajo pa u martu dhe pa flejt me bur. Që ki fmi tjetë mugjize, tjetë mrekulli, tjetë i dalumë në mesin e njerëzve. Dhe një ditë për ditëve shkoj Gjebraili a.s. dhe ju bo si me konë formë të njerit dhe i foli Mërjemes a.s. Dhe Mërjemja a.s. tha, unë e kërkoj mbrojtje prej Allahut azza wa xal nga ti, nëse je për atinë që bën sherr dhe që bën dëm. Gjebraili alayhis salam tha, mos u frik, tha se un jam i dërguar mi Allahut azza wa xal. Un tha, më ka dërguar Allahu që të ta jap frymën e Allahut azza wa xal dhe fjalën e Allahut azza wa xal që ti tha të kesh fëmijë. Ajo normal u çudit dhe pastaj Gjebraili alayhis salam transmetohet në hadithe se ka marrë dhe i ka fri në mangët në kët çahopet në çafën e azoj petku që e ka pos veshët Mërjemi a.s. i ka fri dhe i ka fri në mongët e teshave të saj dhe ajo fri me i ka shku në barkun e saj dhe me njëherë ka mbet me bark, ka mbet shtatzane Mërjema a.s. Pastaj ajo shtatzania saj ka qenë shumë normale, nuk ka pos dhimta dhe nuk jo shfri barku si kur grave tjera. Dhe pas asoj kohës normal, ka ardhë koha që me lindë. Ajo, kër i ka ardhë vakti me lindë, ka dalë prej vendbanimit vetë, dhe largu se është tutë dhe i ka ardhë mbarë, qish mundet me lindë pa me konë e martume. Ka shku në një vend, largë qytetit, që e konë një drumë. Dhe ajo, pasi që është shtrinja ti e lodhët e raskapitut, dhe kër i ka ardhë që me lindë Isën a.s., ka thonë Gjebraili a.s., shkunde këtë drunin e hurmës, dhe me thonë në konë koha verë, kërë në pjek hurmat, ka thonë shkunde këtë drunin e hurmës, që të bjej në hurma dhe ka thonë pi uj për e këti kroni që ka rjedhë të ofër, dhe ajo ka marë ka hongër hurma dhe ka pi uj që pak me uforcu dhe me ardhë fushia. Pastaj, pasi që e ka lindë Isën a.s., e ka rokë mërzia dhe është piklu shumë, që ka ndodhë kjo gjo, ka thonë, sikur të kisha konë e vdekur, sikur mos të kisha konë hiq, pasi që ndodhë kjo. Dhe pas taj, Allahu Azza wa Jall e ka urnu që mos folje më kërkan 3 ditë, dhe mos i jape përgjigje kërkujna, dhe ta marë Isën a.s. dhe shkojt e popli vetë. Kur ka shkojt e popli vetë, njerëzit jenë që ditë, ka thonë, pikartë kjo me këtë fmi, ka thonë, qka është kjo fmi, ka thonë, fmije nuk ka fol hiq. Ato më njëherë ka njës me akuza, pa e studiu punën, pa e këshirë punën qka është, ka njës, kanë thonë, dikush ka thonë, ke bo zina dhe ke bo këtë fmi, dikush ka thonë, ki fmija është fmi që diqëm, dikush hënes ka njës me vetë. Kryesorja, ajo ju ka bo me shenjë ka Isa a.s. Me dorë ka bo ka Isa a.s. ka thonë, dhe mek vet një ketë.
Ato kanë thonë, qysh në me i fol një fëmis që është hala i vogël dhe nuk din me fol. Isa a.s. atëherë ka fol dhe ka thonë, inni Abdullahi atani el kitabe wa gjaalani nebija. Në me thonë, fëmija që në atë ko nuk është normal me fol, a i ka fol. Ka thonë, unë jam robi Allahot azze o gjel. Ma ka thonë mu Allahot azze o gjel, librin e ka pos për qëllim Injilin, librin e shenjt prej librave të shenjt Allahot azze o gjel, edhe më ka bon mu e pengamber. Wa gjaaleni mubarakën ejne ma kuntu e usani bis salati wa zekati ma dumtu ahajja, dhe ka thonë, edhe mu Allah azze o gjel më ka bon njëri të bereqetshëm, të begatshëm, kudo që të jem dhe më ka urdhnu me namaz dhe me zekat, deri sa t'jem gjallë. Dhe më ka urdhnu që t'jem respektushëm ndaj prindit tem, ndaj Merjemes a.s. edhe mos bohëm tiran dhe mos bohëm zulumqar në tokë. Dhe po që a qoftë mbi mua atë ditë që jam lind dhe atë ditë që do të vdes, edhe atë ditë kur do të ringjallem. Çto fjalë u ka thonë Isa alayhis salam? Kto Allahu azza wa jalla i ka regjistruar Kur'an. Ato janë çuditësh mundet fëmia me fol, por e kanë kuptuar që nuk është ky fëmijë rëndom, ky është pejgamber prej pejgamberëve të Allahut. Ka desh Allahu azza wa jalla që më dallu prej njerëzve, sikur Allahu azza wa jalla e ka dallu Ademin alayhis salam që e ka qenë pa babë dhe pa nonë. Dhe gjithashtu Isa a.s. e ka dalu që e ka quë vetëm me nonë. Dhe Isa a.s. ka qenë pengamber dhe ka qenë i dalum gjatë fëmiris ti, që aj nuk ka qenë si kur fëmi tjerë, nuk ka qenë si fëmi të zakon shumë, aj ka qenë gjdoher i angazhum me i badet ndaj Allah të azze o gjel, ka qenë shumë serios edhe gjatë fëmiris të ti, pastaj kur është bo dhe kur e ka arrit pjekurin, disa prej komentatorve, thojnë që kur i ka bo 40 vite, disa thojnë 30, kryesorja, kur ka arrit një mosh që o koni pjekur, ati i ka ardh për nga mberlëku dhe atëherës i ka ardh, do me thonë, libri i shenjt i Injili. Dhe është urdhnu që njerëzit i thire në fe dhe të urdhnojnë mirë dhe të ndalojnë nga e keqe. A i ka urdhnu njerëzit mirë edhe i ka ndaluar nga e keqja një kohë të gjatë dhe i kanë besuar atij një pjesë e popullit dhe shumica e kanë mohu. I kanë besuar atij disa njerëz të cilët ju kanë thonë atij në havarijin. Atyne ju kanë thonë ndihmuesit e Isës a.s. Thuhet që ato kanë qenë 12 veta. Ato kanë qenë që i kanë besua Isës a.s. dhe kanë vazhdu me Isën a.s. deri në fund. Dhe kur jo ka bo obligim Isës a.s. agjerimin, kanë agjeru një mujë ditë. Në fund mujës, ato kanë desh që Allah azze o gjel t'i shpërblej me diçka. Kanë thonë, o Isës a.s. lutë zotin tëndë, Allah azze o gjel, që t'na zbritje një trijez, një sofer prej qelit dhe ajo tjetë e mbushur me ushqim dhe tjetë bajram, gzim për neve, fest për neve, që të hajmë presoj dhe të ngopemi presoj. Dhe ka lutë Isa a.s. Allah në zëvëgjel, që t'ja u zbritje një sofer dhe jo ka zbrit atë sofer dhe ajo ka qenë një prej mujizeve të Isës a.s. dhe kanë hangër presoj të pasurit të varfërit, kanë hangër me dit të tëra, kanë hangër një kohë të gjatë pre asoj sofrës, deri sa ka desh Allahu azza wa jall dhe e ka ngrit lart. Kjo ka një prej mucizeve të Isa alayhis salam. Prej mucizeve tjera të Isa alayhis salam ka qenë që Isa alayhis salam mas pari tham ka fol prej fëmijë i vogël në djep. Pastaj ka qenë që i ka mësuar njerëzit Tevratin dhe Injilin, edhe ju ka mësuar atinë prej urtësisë Allahut azza wa jall. Gjithashtu Isa alayhis salam ka ndërtuar prej lloçit, ka ndërtu zogj dhe pastaj i ka frin ato zogj dhe ato e jenë gjallë dhe kanë flituru. Gjithashtu Isa a.s. i ka shëndosh njerëzit prej ato që s'kan po, që ju ka hup drita e synve, ja u ka prun të pomurit. Normal mendimin Allah të zëvëgjel. Ato njerëzit të cilët i ka rok një farsmuje e likurës, që ndrohet në gjira e likurës, bëhet, do me thonë, gjira e zez dhe e bardh, do me thonë, ploqa, Isa a.s. vetëm i ka fërku ato dhe i ka lutë Allah në zëvëgjel dhe ju ka bo likura krejtësish e bardh. Pastaj gjithashtu, i ka rëngjall disa të vdekur Isa a.s. me emrin e Allah të zëvëgjel. Gjithashtu i ka kallëzu njerëzve çka fçehin në përshpijat e tira, çka hajnë për drekë, çka hajnë për darkë, çka mbajnë të magacinumin në përshpijat e veta, krejt Isa a.s. këto sende, jo ka kallëzu njerëzve. Këto kanë qenë disa prej mrekullive të Isës a.s. Isa a.s. ka jetu një kohë të gjatë në mesin e shokve të vetë, në mesin e muslimanve dhe
ka thirr në rrugën e Allahut Azza wa Xhel dhe ka thirr në çdo vend, përveç Jerusalemit, aty qytetit që ai ka jetu, ai ka dalë edhe jashtë këtij qytetit, ka dalë në fshat, ka dalë në qytetin e tjerë dhe i ka thirr njerëzit në thirrjen e Allahut Azza wa Xhel, derisa njerëzit janë anku, do të thonë ben Israil janë anku te prisi i tyre që ka jetu në Damask dhe ai ka çuni letër zavencit të tij në qytetin Beitul Maqdis apo ndryshe që njihet Jerusalem, që ka thonë këshire që është puna e këti njerit dhe regulloje edhe nëse ka nevojë mbyte. Dhe ato kanë vendosë që të ambisin Isën a.s. dhe atë natë që kanë vendosë dhe kanë rrethekuat shpinë ku kanë nejtë Isa a.s. me shokët e vetë, havari jindë, ndimtarët e vetë, atëherës Isa a.s. me ka vrejtë që ato dojnë me mbytë. Dhe ka thonë shokëve të vetë. Dhe kjo është transmetimi që ne muslimant besojmë që çashtu ka ndodhur me Isa a.s. e jo që shtojnë krishterët. Isa a.s. ju ka thonë shokëve të vetë, kush dëshiron që tjetë me mu në gjenet, me një shkallë, baras, me mu në gjenet, që Allah Azza wa Xhel t'ja jape pamjen time ati, që une të ngritem të Allah Azza wa Xhel në qelë, dhe e njeri t'a gjenje që ka me gjetë. Është ngrit njëni prej shokëve t'i sës a.s. dhe ka thonë une. Ka thonë une pranoj që të gjuhet mu e dukmja, pamja i sës a.s. dhe që une të sakrifikohem t'i që pëtojsh. Ka thonë rëse je i riti. Ka thonë për zdyti, për streti, prapa i ka dalë dhe ka thonë atëherës që Allah Azza wa Xhel ja ka thonë pamjen e Isës a.s. ati njeri dhe i ka përgjojt krejtësish Isës a.s. A Isa a.s. ndërkohë është hopë kulmi i shpisë, një pjesë dhe kanë ardhë dy melek dhe kanë ngritë Isën a.s. Isën a.s. e ka kapë një si gjumë, e ka kapë si gjumë dhe çashtu e kanë ngrit Isën a.s. në qelë edhe Isa a.s. është në qelë. Ne muslimantë këshu besojmë. Është në qelë deri sa dhe vje koha që zbritje Isa a.s. Edhe ato, romakët, e kanë marë shokin e Isës a.s. të cilit Allah a.s. ja kanë dru fizionomin edhe i ka përgjojt Isës a.s. E kanë marat, e kanë prangos dhe e kanë kryqëzu edhe ja kanë prej damart që t'i rej dhe gjaki, gjithashtu i kanë vun ferra në kokë edhe e kanë byt. A i kanë e qashtu disa dit në atë kryqin, deri sa ka vdek. Dhe muslimanë shok të Isës a.s. e kanë dit që ki është shok i Isës a.s. Nuk është Isa, Isa a.s. është ngrit. Mirë po njerëzit, si çdo herë, kanë pas divergjenca. Dikush ka thonë, ki ka qenë Allahu Azza wa Xhel, ka ardhë në tokë një kohë dhe ka shku. Disa kanë thonë, jo, ka qenë biri Zotit, ka ardhë në tokë dhe e kanë mitë. Disa kanë thonë, jo, ajo është robi Allahu Azza wa Xhel. Edhe pejgamberi Allahu Azza wa Xhel, dhe këto janë grupi i shpëtuar, këto janë muslimanë që kështu kanë besu dhe besojnë, sot e kësaj dite që Isa a.s. ka qenë dhe është pejgamber prej pejgamberëve të Allahut dhe robi i tij, njëjtën kohë që ka ardhur me një mision që t'i thirrë njerëzit në rrugën e Allahut Azza wa Xhel dhe Allahu e ka ngritë që ka thonë Allahu Azza wa Xhel në Kur'an, "Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum." As nuk e kanë vrarë, as nuk e kanë kryqëzuar, mirë po atine ju ka përngjasuar. Do me thonë, qaj njeri që e kanë vra, ju ka përgjasu si Isa, kanë thonë, hajtë ta vrasë mi këtë, ju thujë mi njerëzve, e mbitëm Isën a.s. Do me thonë, i kanë mashtru njerëzët, i kanë rajnë, se Allahu Azza wa Xhel ka thonë në Kur'an, berrafe ahullahu i lej. Allahu Azza wa Xhel e kanë ngrit Isën a.s. në qilë, ofër Allahut Azza wa Xhel, dhe kjo është besimi jonë, dhe kjo është sa i përket Isës a.s. A Isa a.s. ka me zbritë, në fund të kohës, kur do të vinje para kiametit në tokë, ka me zbrit me misionin e vetë, që do t'i krije disa obligime dhe pastaj do të vdese si kur gjithë njerëzit. E kulu qawli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu, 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 Allahu.